A e njeh kompaninë Super Sem? Super Sim? Po, a ke dëgju? Super Sim. Ke dëgju. Jo, është kompani e internetit. Unë po t'i lexoj ty tre fakte që tash për këtë kompani, edhe nëse i qëllon sakta, i fiton 50 euro dhe 30 giga internet. Për me përdor internetin e Super Sim, duhet me fik krejt numrin tënd. Kur të shkarkon aplikacionin e Super Sim, i fiton 3 GB që mund të shmi përdor 75 vendet botës, edhe për çdo pagesë ki cashback. Edhe Super Sim dhuron edhe makina përveç internet. Cila po mendon ti që është dy opsione sakta dhe njëna jo e saktë? Unë mendoj e para nuk është e saktë. Do me thonë, për me përdorur internetin e Super Sim, duhesh me fik numrin tënd. A mendon që është e vërtet a gënjeshtër? E vërtet. Po do se po më hap ditën. Kur të shkarkon Super Sim, i fiton 3 GB dhurat, që mundesh mi përdor 75 vendet botës, edhe për çdo pagesë ki cashback. A është e vërtet apo gënjeshtër? E vërtet. E vërtet. Okej. Edhe Super Sim dhuron edhe makina përveç se internet. A është e vërtet a gënjeshtër? E vërtet. E cila ke gënjeshtra? Qajo me mbyll telefonin. Bravo! I ke fitu 50 euro edhe 30 giga internet prej Super Sim, që mundesh mi përdor ku dushte, në 75 vendet të botës. Faleminderit shumë. Si e gjeta? Fata fat. Fat e fat. E gëzosh këtë fat për cilë gjithë jetën. Shkarkoni edhe ju aplikacionin e Super Sim edhe fitoj 3 GB dhurat.